sot në ndajnë edhe 91 dit nga fundi i regjimit të Sali Berishës. Është koha të i rikujtojmë shqiptarëve disa të tjera premtime të pambajtura, apo dështime të kësaj qeverie. Do të afronin lehtësira fiskale për biznesin, u than shqiptarëve dhe biznesmenve. Por në fakt, në realitet, ajo që bën ishte asfiksimi i bizneseve dhe lëshimi i tatimorëve si inkuizitorë. Ndryshuan legjislacionin fiskal plot 74 herë gjatë këtyre viteve, duke çoroditur biznesin, duke ngjallur konfuzion dhe duke shkaktuar kosto të papërballueshme, dhe duke sjell pasoja të rënda për ekonominë shqiptare. Premtuan se do të krijonin inkubatorët e biznesit. Por sot, a ka shqiptar të gjej vallë qoftë edhe një inkubator të vetëm në Shqipëri, përveç se tek fjalët e Sali Berishës, as edhe një inkubator biznesi gjatë këtyre 8 viteve. Premtuan se do të ndërtonin parqe industriale në Shkodër, Koplik, Spital, Rashbull, Elbasan apo në Shëngjin. Por sot, 8 vjet më pas, nuk kemi as edhe një të vetëm park industrial. Premtuan se do të mbështesnin çdo sektor që mundëson prodhimin. Por ajo që po ndodh në realitet është mjafton të shohësh vetëm industrinë e fasonëve që brenda një viti ka humbur 30.000 vende pune. Jo vetëm që nuk i kanë mbështetur, por as nuk do t'ja di fare për këtë industri të rëndësishme në punësimin e shqiptarëve. Premtoi se do të hapte 160.000 vende pune, por duke ju referuar vetëm instatit, që edhe pse i kontroluar nga ai dhe qeveria e tij, flet për 51.000 vende pune të humbura gjatë këtyre viteve. Ne, Partia Socialiste, ndryshojmë në leadership, në politika, në program. Gjëja e parë që do të bëjmë mbas 23 qershorit është që ta çlirojmë biznesin nga gjithë këto zinxhir, halka asfiksuese apo mekanizma mbytës. Ne kemi marrë një zotim për të hapur 300.000 vende pune dhe do ta bëjmë në një partneritet serioz me biznesin privat. Synojmë të mbështesim të gjithë sektorët prodhues që krijojnë një vlerë të shtuar për ekonominë. Ne do të mbështesim dhe do të promovojmë një legjislacion inkurajues dhe efektiv. Dhe në selin e Këshillit të Ministrave do të ketë një zyrë të posaçme këshillimi dhe konsulence me biznesin, një zyrë permanente. Pra sot shqiptarët i kërkojnë llogari Sali Berishës për premtimet e pambajtura, ndërkohë që ne i themi se çfarë do të bëjmë për një të ardhme më të mirë për shqiptarët. Faleminderit.